Ofreki, ofreki. Peçurda. Atë përshëndetje me Sali. O, përshëndetje dhe juve. Unë ta shpetim me kam paket. Rusem se firin. Më rusem se firin. Hoqen. Kleçkes. E, po Sali, shëqyr ka kënë mirë edhe dhe t'ju pys. I shekomi një farveni e tje dhe kështë taku një përsem 101 vjetë. Edhe t'kish pas kohë t'i shka kime në thotë sonte me i përserit atë fjallë. Hai, ku e tu? E, në bosh. Matë person që ke bineja. Po. Ne të matë person aty e erdhaj, 103 vjetë. Edhe erdhë aty, në pome ishëm na, në pome. Po. Edhe erdhë aty, veti shtatateti, ishtë do shi kry, aty të kuf dhe me të shukbe. E plak i mirë, e pedant, kapuqin e bardh, kryt lidh. Edhe ta shaj, ta sa balijesh. Aj që është për thë ta, baca lidh, ha kom mik që ato. Është valohi burin mirë të kom bëllë. Tha dhe i kohë 103 vjetë. Qka, 103 vjetë? O, oh, mashallah, tha shë i lumiti për këtë vjetë tu, o marë burë. Tha lumë bashkë koktarë. Tha shqyshirove ka që mirë për burti këtë vjetë. Tha po, këntorë, pa të kanë zëj. Tha, alkohët shkum pikur, dohon ju. Na fokën e këm poshtë mirë. Djemë të mirë, punë të orjëm konë, tha alo, pasyza, le zëj. Tha shërë burë i sholla me që të mërimore që e paske ka që të këtjelë. Edhe 50 vjetë thash i sholla i bo. Tha të njëmë të goja këntorë. Ta shë, shka pa, shka ke morë, me atë kuhën atërshit me të shudit. Në i, tha, këmëtor. Atëherë, tha, ka posë respekt ploki, ka posë respekt njeri, ka posë nërë, ka posë njerëzi, ka posë zjaret. Ka posë tala, tha, gjitha e në kohë. Tha, tash, droma pëllët, tri droma në bërë, zjaret fia. Tuk, tu ka batal buk të borë plët shufra. Ti isha bolë, tha njëzit që lak, këtu tri sena, tha tash i mërina. Tha shë, shka pa do këtë kuha shude, tha a i u koktar, tha, darkë si me atë hirshën. Dhe me tho, që i kishë mërin plok i 103 vjetë atë sene, tha shumë, shumë largë o atë hirshën me toshën. Se më nalë lukë, dhe. Ja, mirë, që të quje? E, edhe, aj plakë që 103 vjetë, ta që tu sene në rina këngëtorë, dhe me thonë jetë mija. E lutëm zotën që tini mirë ju atje ku jini, po dhe na shola këngë, bojmë pak ma mirë. Dhe i këna posi plaka të dhe ke kua dashnia është për nia. Ua bashkimi është fuqia, ua këmbeti është bërëqeti. E shodha që zotin është janë lezet nërveti edhe dëmë shëshuin. Pa bashkim s'ka fuqia, s'ka liri. E shodha bashkohemi. Atere, falim dhe shumë, po, me si t'kam edhe pak këtu, du me t'pytën se është me nënsi, edhe po atë dhe në qizimi, po dhe t'i kur që këtë e ka di, e t'lo, e ke pas Ferizin edhe Salihin e ke pas Kusheri? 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 Po, kime në të regue pak e tani ma vanë këm e shti ma remin të pregatitit këm e në knu dhe kongën për Salihin e Ferizin. Po, të regona atje në Nëngolen të akli, së shë zënë venin e parë? Po, në Nëngolen gjallë dhe gjosh dhe në kongë. Aty e konën 37 shtete i rkon, gjithë kush me fërklërt vetin. E këta dy, ka fuqet e bardh, vesh komptare, je leka që stek të sahatit. Dhe me tha, sharki e që të li. Aty e konën me minut me dalë aty në binë, me minut me ullë, me minut me janis veglau, me minut kongës. Dhe me thonë, gazmenzoj me akonën,
për cilësi tyne. Ta thëj këmë mujtë me zonë venin e fred, da, është suksesi madhë. Edhe deshti zotë i këta zonë venin e parë aty, Largunet, e zonë venin e parë. Po edhe shkrujt i gazeta atëhere, tha, me konë vlazit krasnisht, bishështu vlazit. Ta mund të hup originali folklorit shqiptarë, ta si me veshën këmëtare, si me odhët e burrave, si me kongë që i ditë 500 kongë në men, ta e folklorin mas me kongë, krasnit ta originali folklorit mund të hup. Po, falem deri shumë, atë tere, sa një dhe perizi, sa një dhe perizi atere kanë zonën në parë, e tash përna përfaqësën, i qika tje, kemi que, është rita ora, e ka morë vesh këtë bota që përknem mire janë, për tash përknem për këtë kone vetë. Po, po. Falim dhe qumë po edhe t'i shka, sani bajrami thëjke, i tim ka 500 kongë. Po, po. Po, 500 edhe ti, i ki dit, po ti ki mësu halo, pasi mre jetaj. O, na që atu gothi, që atu i mikon me kong, i mikon i ven. Po tani, edhe me të kalzot vërtetën, edhe jo, po të kalzot në 77. I mikon Zagrefonë me isë Lapqeve, dhe me shpirti i posë. Edhe atu i rkonën që ashtu ka posë, valaj, gothi që gullë në ngërdena konën festivali. Edhe, kemi nej 10 ditë aty, e netë. Edhe na këna në zonë vendin e parë aty me ta. Edhe erë gazetari po më vetë më mëshë. Kushtë ka kënu, ka kur ke kënu, këneja ne pe i ka zëj. Dhe shë na kemi kënu brez mas brezi. Dhe shë edhe gjarë dhe të gjarë dhe sali e fejzi e ka në zonë vendin e parë në Lëngulen. Dhe me tha, tha ju brez mas brezi së përshoj këj vendin e parë. Dhe nuk përshoj kur në vendin e parë. Qashtu. Edhe e zhume dhe nga deshti zhjot i vendin e parë aty. Edhe, tashti ali, pacjali, dhe me po pak, një pak ka zhore, ati e lëngë në edhe zhurit a vendin e parë, sa një e ferizi, po tre nasë, kur kja i festivali në Logovë që i theshë të në erë, dhe jalan dhe vendin e ty të sa një. Edhe sa një, dhe, shka u bo, dhe, pe vesim. Dhe, aja po që e kanonit, dhe, kishkupër. Atëherë që shi këna mësu kongë nga se atëherë shkollë, shkollë s'këna pasë. Jo, dhe ma me të punat paka, po. E, po, e kemi pasë trokën e shnosh, mrimorën e shnosh, vallohi njerë që kumë një kongë, dy herë s'ka bova kime, me në kumë ato se kumë su me një herë. Hedhe, sa di e fejizi edhe ata që e koncertu punë, tani me ta që ashtu i këshu bashkë. Një herë që e kemi një një kongë, po kemi kongë që i kena maru edhe vetë, me Salinë, me Ferizinë, tani edhe ata vete. Dhe me thonë që ashtu që akon atëhere, pleshtra me shpijet të potë, baba, kur vishëm për darës, me thëj ka vlodhë bre birë, valoj, babë, jemi lodhë. Thëj ke unë që në pushoni, bini fleni. Po runu mas lodhë, thëj ke pëse që kishtë, së në pushoni kur. E tash, një njëzit lodhën pëse që kishtë, Se atëherë se e një ishë në i kongë, trak, basha të zotë, të zboj gëllatë u dyherë. E mësë ishë në sukur me kongë në magritofon. Po, Ali, pas Ali edhe një diçka dhe me tho për Halil se për kjeskën. A i kanguë për Amsadikin e juve, edhe
edhe kur flëshim të do të jem 3. Që smuj e gjejshin zonin të tavani, po të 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 sune bishin, dhe thejke, kur shani për e bjerë se një lodhë, dhe thejke që së përtini. Po, po, dhe aja ko, aja mjeshtëria, ko në qashtu po. Bërëm që di ke ali poci, qashtu a ko atëherë, po. Ani, parimin dhe shumë të mjallon fjallën, bërëm bojës me në kanë tu pak, i kod të atje, ma ape, ape thirin ashtë, ka i kopun të ta. Po, ani, vëllo, që, ko që, ani, ani, vete. Me të ju falimin dhe, i sholla në gjithjohme për mjë, gjithë.